golla diferencë, në mënyrë që sot një skuadër ligës parë është shumë vështirë me bu me 5 golla diferencë. Ajo që cian realisht e trenerave në mënyrë që këto ndeshje të rëndësishme, këto ndeshje që janë shumë kyçe, duhet të qenë shumë ajo që cia trenerave, sepse një deklaratë e motivon skuadrën kundërshtore. Ka shumë trenera në Kosovë që këtu me deklarata e motivojnë skuadrën kundërshtore, kështu që unë mendoj që puna e trenerit doja në këtë rast thuaj se me çat deklarat, më thon të Batatinës është për onën motivuese, unë mendoj që nuk e ka diskutuar hiç sepse ti thua se për shemb të hysh në çveshtor ti thua një trener po na thot neve 5 diferencë, më thon është motivi automatikisht është po, një motiv për ndeshje. Këndret ajo ka motivu këtë deklarata e tani e Batatina? Që më jep më shumë gavetja në ndeshje. Nuk e di pse ka fost.